kam qenë nga ato nuse që shoku ka filluar dasma dhe deri në fund kam qenë vetëm në pistën e kërcimit, dhe nuk e di fare se si ka shkuar. Pas ke shkuar pa fund. Se si ka shkuar ushqimi, ka qenë dita një nga ditët më të bukura tjetër. Ku ti gjej nuse që e shjojnë kaq shumë dasmën? E kam shijuar pa fund, nuk kam pasur stres, përkundrazi, ka qenë një ditë feste si për mua dhe për Ardianin. Do duhet ta ribënit kjo tendenca për të ribër kur të rriten fëmijët, kur të kalojnë vitet? E mendoj ndonjëherë, e mendoj. Patjetër, por që tani është akoma herë. Është pandemia ato ajër mal, por një tani më shumë se 10 veta nuk na lejon. Por e do një njerëj është e pamundur të mos jesh xheloz. Edhe ata që thonë që nuk kemi xheloz, për mua është thjesht për të mbuluar atë ndjenjë që ndoshta ata mendojnë që mund të duken inferior, por në fakt ajo është thjesht shpreha ndryshe e dashuri